Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, jeni drejt për së drejti në emisionin Klan Debat në televizionin Klan Maqedoni. Gjatë ditës së nesërme do të vendoset gurthemeli i një ndër projekteve më të mëdha në vend, edhe ato korridorit të 8, që kap shumën e 1.3 miliard eurove. Nga ana tjetër, gjatë ditës së sotme qeveria njoftoi edhe për ngrirje të disa produkteve të pemëve, në fakt të pemëve dhe perimave, por asesi të largohemi nga kaosi, le ta quajmë atëherë politik e kështu me radhë. Ngjarjet politike pra janë aktuale në mes të kësaj kauze ekonomike. Për të biseduar për këto dhe çështjet e tjera, sonte do të debatojmë me ministrin e ekonomisë Krishnik Bekteshi. Zoti Bekteshi, mirëmbrëma dhe mirëseerdhët. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit. Zoti Bekteshi, atë po ndalemi tek aktualiteti politik. Vëmendja e gjithë opinionit gjatë ditës së shtunë ishte pikërisht në Selim Blu në Bashkimin Demokratik për Integrim. Si duket, po i shihet fundi asaj, le ta quajmë atëherë, kësaj telenovele politike në mes të grupit të zjarrit dhe ekzekutivit aktual? Po a bëj këtë pyetje për shkak se ishit prezent gjatë ditës së shtunë edhe ju në mbledhjen të cila u mbajt në Bashkimin Demokratik për Integrim. Po ju pyes konkretisht, a u largua grupi i zjarrit para votimit apo pas? Për t'jeni sinqert me opinionin, ne kryesisht marrim pjesë si antar të kryesis, por me qenë se për momentin ushtrojmë edhe detyrën e antarit të qeverisë, edhe në bazë të diskutimeve temat të cilët çdo antar ka drejt edhe me statut, por edhe me rregulloren e punës së kryesisë që t'i hapi në kuadër të çdo mbledhje, edhe në momentin që përcaktohet rendi i ditës, por edhe gjatë debatit të sipër, janë diskutuar temat aktuale, sa i përket zhvillimeve në vend, me siguri edhe puna e ekzekutivit dhe me siguri që kryetari ka vendosur me shumicë votash që ta vendosi në votim, ku edhe e theksoi edhe kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Zotri Ahmeti që 26 antar me të drejtë vote në kryesinë qendrore kanë votuar pro raportit i cili ishte i prezentuar nga ana e qeverisë, të cilët vinë nga Bashkimi Demokratik për Integrim, 6 vota ka pas kundër dhe 2 apo 3 mos tre abstenime për fjale, ka pasur abstenime, kanë marrë pjesë të gjithë, për shkak se u bë edhe publike nga ana e kolegëve tanë në kryesi që nuk kanë votuar pro, por kanë votuar kundër, që do thotë se të gjithë antarët e kryesisë kanë marrë pjesë edhe gjatë votimit, edhe gjatë debatit në kuadër të mbledhjes së fundit të kryesisë qendrore BTI-së. Kishte më shumë polemika para apo pas? Po, Bashkimi Demokratik për Integrim është partia më demokratike në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe çdo herë dhe vetë kryetari stimulon debat. Dhe është mirë që për çdo temë të ketë debat ku do të tregohen mendimet, sugjerimet, argumentimet e ndryshme, por edhe mënyra se si i shohim të ndërmirën për interes stimuloj edhe në këtë rast për debat? Për interes të shtetit në përgjithësi, me siguri që po, por atëherë kur përfundon debati, shterret debati për temat saktuara në organe demokratike, në subjekte demokratike, si që Bashkimi Demokratik për Integrim, me siguri që duhet të vendosi shumica, dhe duke u thirrur në këtë parim, besoj edhe ajo shkaku pse ka vendosur në votim, për shkak se ka pas edhe kundërshtime edhe mendime të ndryshme që është normale në shoqëri demokratike që në atë mënyrë të funksionohet. Zotri Bekteshi, a nuk lejoj Zotri Ahmeti që të vazhdoj debati dhe të diskutohet për punën tuaj në ekzekutiv? Për kundra zi, Zotri Ahmeti çdo herë lejon debatin, por ajo duhet të jetë në kuadër të është diskutuar. Mbledhja është vazhdimësi e mbledhjeve paraprake, dhe me siguri që ju edhe opinioni e dinë që mbledhjet e Bashkimit Demokratik zgjasin me orë të tëra, ku pothuajse për çdo pikë, për çdo fushë të qeverisjes diskutohet, argumentohet, debatohet dhe në fund me siguri që vendos shumica dhe ashtu duhet të funksionojë. Në shtete demokratike, në subjekte demokratike nuk mund të imponohet mendimi i pakicës mbi shumicën, për shkak se atëherë më nuk jemi demokraci, po kalojmë
në çështje tjera dhe me siguri besoj që debatet e tilla do të vazhdojnë edhe në kuadër të organeve, edhe për funksionimin e organeve partijake, por me siguri që edhe për funksionimin e BDI-s në kuadër të qeverisë. Po, e përmendat edhe ju që e gjithë mbledhja, pra për në fund të mbledhjes, në fakt u votua, kishte 26 vota pro, 6 kundër dhe 3 abstinime. Në shikim të parë, kjo duket se shumica absolute ishte pro ekzekutivit. Mirë po, po ju pyes kështun, do të ishte rezultati ndoshta ndryshe, vota do të ishin ndoshta ndryshe në qoftë se zotri Ahmeti do të ishte më neutral, nuk do të mbante anë? Po, mendoni se do kishte ndryshime? Nuk mendoj që zotri Ahmeti ka mbajtur anë, për shkak se zotri Ahmeti u ka dhënë hapësirë çdo kujt, duke filluar që nga antari i nëndegës të Bashkimit Demokratik për Integrim, e deri tek antarët e kryesisë, që të hapin mendimet e tyre për funksionimin edhe të partisë, por edhe për funksionimin e funksionarëve të BDI-s në kuadër të qeverisë. Andaj edhe u organizuan të gjitha ato bashkëbisedime pothuajse në çdo qytet, në çdo këshill vendor aty ku ka struktura Bashkimit Demokratik për Integrim, me kamera, ku edhe gjithë publiku kishte qasje, që të ndëgjoj të gjithë qytetarët, edhe sa i përket pyetjeve të tyre të cilat drejtoheshin për ekzekutivin, për kryetarin, por edhe sa i përket asaj si llogaridhënie të cilën e hapin në ato të cilët bartin në funksionet aktuale. Të njëjtën kanë tentuar ta bëjnë edhe kolegët tanë, apo bashkëpartiakët tanë, dhe me siguri që në kuadër të kryesisë, ato argumente i kemi nxjerrë në tavolinë dhe shumica ka vendosë, ajo shumicë delën nga Kongresi i fundit i Bashkimit Demokratik për Integrim, ajo kryesi është miratuar nga organet legjitime të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe si që theksova edhe më herët, me siguri që në subjekte demokratike, subjekte evropiane të cilet respektojnë votën e çdo antari, në atë mënyrë dhe bjen vendimet ku ka debat dhe ku nuk mund të gjindet konsensus. Në vazhdimësi ka pasur vërejtje nga ana grupit të pakënaqurve në BDI lidhur me ekzekutivin, duke marrë parasysh edhe faktin, duke thënë që nuk janë realizuar të gjithë projektet ashtu siç duhet. Në këtë rast ka pasur shumë vërejtje edhe për investimet kapitale dhe një sër projekteve të tjera. Mendoni se mbajnë vërejtjet e tyra? Kanë të drejtë? Unë nuk mendoj që mbajnë, për shkak se programi Bashkimit Demokratik për Integrim, i cili është edhe program qeveritar nga viti 2020 e tutje, është program 4 vjeçar dhe ne kemi rastin që nga nesër të vendosim edhe kurthemelin apo fillimin e punimeve të investimit më të madh kapital infrastrukturor që nga pavarësimi i Maqedonisë së Veriut, një projekt i cili është në interes të shqiptarëve, për të gjithë qytetarëve. Edhe po mirë, ky është projekt që do vëhet, zotri Bekteshi. Vërejtjet ishin për atë se çfarë është bërë. Të jemi sinqert, as studim fizibiliteti nuk ka pasur deri në vitin 2020 sa i përket korridorit të 8, e jo më të flasim për projekt bazë, për sigurimin e kornizës financiare për projektin, i cili do të jetë 5 vjeçare, flasim për projekt 1.3 miliard të euro, duke marrë parasysh që buxheti vjetor i Republikës së Maqedonisë së Veriut për investime kapitale ka qenë mesatarisht diku rreth 400 deri 450 mijë euro vitet e fundit, dhe këtë vit është rritur në 850 milion euro vetëm për shkak të korridorit 8 dhe korridorit 10D, dhe ata janë procedura të cilat duhet të respektohen. Ka afate sa i përket thirrjeve publike, kishim ligj të cilën e propozuam në përmes deputetve në qeveri, lex specialis, vetëm për nevojat e koridorit të 8, dhe ato me siguri që nevojitet të kohë që të miratohen dhe pastaj të fillojnë edhe të realizohen. Po, zotri Bekteshi, në njësinë e parë zgjedhore keni dy deputet, njëri prej tyre është kundër ekzekutivit, në njësinë e dytë zgjedhore keni tre deputet, edhe këtu njëri prej tyre është kundër ekzekutivit, ose e thamë ndryshën do shta ai pak naqur me ekzekutivin, e kam fjallën këtu për Merita Kodxhaxhikun, duhet të nënvlerësohet zëri deputetëve, të cilët i përfaqësojnë edhe votat e mbi 40.000 votuesve?
Për kundrazi, duhet respektohet mendimi i deputetëve, por me sigurie që çdo deputet, çdo ministër, çdo funksionar, pikë së pari është në këto pozita me votën e qytetarit, veçanërisht me kontributin e çdo antarit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut kemi lista të mbyllura, ku kryesisht në sisteme të tilla votohet për partinë dhe jo për individin, siç është rast në sisteme tjera elektorale, pra nuk kemi lista të hapura ku çdo individ do të karoj i vetëm, edhe pse mund të jetë në logon apo singlën e të një partije të caktume, dhe çdo kush e ka dhënë kontributin duke filluar nga vetë kandidatët për deputet, jo vetëm ato të cilët kanë qenë të renditur të parit për lista, po e gjithë lista ka dhënë kontribut, në çdo njësi zgjedhore ka nga 20 kandidatë, edhe nuk duhet të nënvlerësojmë edhe kontributin e të 20-tit, edhe të 19-tit, edhe të 18-tit, ashtu siç nuk duhet të nënvlerësojmë kontributin e kryetarëve të nëndekëve, kryetarëve të dekëve, antarëve të nëndekëve, simpatizantëve të partisë. Andaj ne theksova jemi parti demokratike dhe atëherë kur vendoset në dyshim apo nuk mundet të gjendet një konsenzus i gjerë, shumica duhet të vendosë dhe në organe dhe subjekte të tilla duhet të respektohet çdo herë mendimi i shumicës. Keni diskutuar për hapat më të ishëm brenda Bashkimit Demokratik për Integrim pas të së shtunës? Nuk kemi pasur mbledhje pas të shtunës, por në momentin në që do të kemi mbledhje me siguri që do të bisedojmë, por ne në bazë ditore diskutojmë edhe me kolegët të grupit të zjarit, si që njifen në opinion, edhe mbrenda me antarët edhe kolegët tjere, por edhe me antarët e kryesisë, me kryetarët e degve, antarët e degve, pra në Bashkimin Demokratik për Integrim, debati është çdo herë i hapur, dhe kjo është merit e kryetarit zotri Ahmeti. Zotri Migjiti nuk e thonte këtë, më herët thonte se është shterë debati, i cili i përfshin të gjitha strukturat në vendimarrje. Po, kontaktoni ju me grupin e zjarit me të pak naqëritësi keni raportet për momentin? Unë i kam shumë të mira raportet, edhe shoqërore, edhe njëhem ka kohë të gjatë, duke filluar nga zotri Xhaferri, zotri Mexhiti, zotri Bexheti. Mirë, po ka pasur vërejtje dhe nda juve, apo? Po është legjitime që të ketë vërejtje. Edhe për punën time, edhe për punën e kolegve tjera, dhe është mirë që ka vërejtje, për shkak se ato vërejtje mund të kontribuojnë në përmirësimin e disa punëve të cilat ne gjatë punës edhe nuk mund t'i vrejmë si gabime, apo një çështje e caktuar e cila për momentin realizohet, mund të përmirësohet edhe të ketë një realizim edhe më të mirë dhe është e drejtë atyre, por vërejtjet në formën e imponimit në subjekte demokratike nga ana e pakicës, mendoj se nuk janë në rregull, për shkak se duhet çdo herë shumica të vendosi në demokraci. Zotri Bekteshi, po kalojmë atëherë edhe përmenda edhe në hyrjet të opinionit, edhe ju përmendët, gjatë së nesërme do të vendoset edhe gur themeli një ndër projekteve më të mëdha, apo ta quajmë projektet historike, ashtu si që ju e quani, atër për opinionin, do të përfundoj në kohë ky projekt, ashtu në kohën e parapara, ashtu si që është premtuar në një periudhë prej afër 5 viteve le ta quajmë. Dhe çfarë nëse nuk do të përfundoj, kush do mbaj përgjegjësi për këtë? Me siguri që përgjegjësi do të marrin institucionet, të cilët edhe kanë obligim që ta ndjekin punën e këtij projekti. Është me rëndësi theksohet fakti që është bën një punë e shkëlqyer edhe nga ana e qeverisë edhe nga ana e agjencionit të rrugës, në veçanti nga ana e komisionit koordinues për këtë projekt, për shkak se në ligjin lek specialis për ndërtimin e koridoritet, parashifet edhe një lloj grup pune, e cila është koordinuar nga zëvendës kryeministri i parë zotëri Grubi, që në afat rekord i ka miratuar të gjitha ndryshimet ligjore, të gjitha aktet nënligjore, sa i përket negociatave, angazhimin, procedura dhe kështu me radhë, dhe kemi arritur pra në ditën historike, do të kisha thënë, për
infrastrukturën në vënd, për investimet kapitale në përgjësi, por edhe të ndikimit indirekt dhe direkt, pozitiv sa i përket zhvillimit ekonomik, lokal dhe shtetëror, për shkak se do të ketë një rëndësi të konsiderueshme në ndikimin e bruto prodhimit vendore. Ju premtoni qytetarëve se nuk do zvaritet ky projekt si shumë projekte të tjera për t'i sqaruar atë. Duke marrë parasysh përvojën e Bechtel dhe Enka, por edhe përvojat paraprake të cilat i ka agjencioni për rrugë me investime të tjera, unë jam mëse i bindur që ky projekt do të realizohet dhe do të përfundohet në kuadrë të afateve të cilat më vetëm se janë caktuara në kuadrë të marrëveshjes. Po, po ju pyes atëherë kështu, për shkak se shumica e qytetarëve tani më vetë se kanë filluar të bëjnë ato planet, se për sa kohë mund të udhtojmë prej Shkupi në Tiranë, ju i keni bërë këto për llogaritje, edhe pse më herët zoti Grubi i dha disa një afate kohore. Po, paralelisht, ka filluar ndërtimi edhe nga ana e Shqipërisë, prej Elbasani deri në Librasht të si fase e parë, dhe pastaj prej Librasht deri në kufi me Republikën e Maqedonisë së Veriut. Unë mendoj që në momentin që do të përmbyllet i gjithë koridori të jetë prej Shkupit deri në Durrës, besoj që në Tiranë do të jemi për dikur rreth 2 orë, maksimum 2 orë e gjysë. Zotri Bekteshi më herët ka pasur edhe shumë akuza pikërisht për Bechtel dhe Enka, kompaninë e cila do të menaxhoj dhe do të ndërtoj këto koridor, do të hedhen gjatë ditës së nesërme me vendosjen e gurë themelit dhe me nisjen e punëve të cilët pritet që edhe të realizohen, do të hedhen anash edhe dyshimet në këtë rast si nga opozita, mirë po ashtu edhe e kemi parë edhe në opinion se ka pasur dyshimet të shumëta, se ka diçka kontestuese. Tash kështu, unë të jem shumë i sinqert, nuk kam dëgjuar dyshime për realizusin e këti investimi, Bechtel dhe Enka, kryesisht kanë ngrit dyshime për zgjedhjen e mbikëqyrësit. Mbikëqyrësit, po. Dhe nuk do të kishte qenë logjike që një kompani e përmasave, si që është Bechteli, një ndër kompaninë më të mëdha në nivel botëror, global, që realizon projekte miljardëshe edhe në rajon, por edhe në shtete më të zhvilluar se Ballkani Perëndimor, do të kishte pranu që të punoj gjatë gjithë afatit kohor derisa realizohet ky projekt me një kompani e cila do të kishte pasur të vërtetuara dyshimet të cilat të dalin në opinion dhe do të kishin vendosur një pikë të zezë në funksionimin e tyre. Dhe kjo besoj se është dëshmia më e mirë nga ato të cilat mund t'i japin edhe institucionet e qeveritare. Kompania Bechtel dhe Enka është kompani serioza, e ka dëshmuar veten, po thuaj se në çdo shtet ku ka pasur projekte, ne e kemi si shembull edhe projekte të cilat i ka realizuar në Kosovë, në Serbi, edhe në Shqipëri, dhe me siguri që edhe atje ka pasur mbikëqyrës të ndryshëm, të cilët gjatë realizimit të projektit, pra e kanë ndjekë punën e Bechtel dhe Enka, dhe ato nuk kanë dëgjuar që kanë ndonjë dyshim, ndonjë vretje, sa i përket për zgjedhjes së mbikëqyrësit për realizimin e projektit, ku drejt për drejt ata janë të kyçur dhe bëhet fjalë për punën, imazhin e Bechtel Enkës, për shkak se nëse ka prolongime të punës. Mos realizim kualitativ të punës i akuzuarin do të jetë mbikëqyrësi në momentin kur të fillojnë punimet, por do të jetë Bechtel dhe Enka nga ana e qytetarëve dhe nuk lejon një kompani e përmasave të tilla që t'i rënohet imazhi të cilën e kanë ndërtuar në nivel global nga një kompani e cila do të kishte mund të jetë dyshime. Pra, rrëzimin e gjitha këtyre dyshimeve unë do të kisha përshkruajt vetëm në përmes Bechtel dhe Enkës. Po, mirë po opozita nga nga tjetër vazhdimisht është duke insistuar se në ndërtimin e koridorit të 8 dhe 10 dhe ka implikime edhe ato me ndikim rus dhe kines. Tash, për opozitën Maqedonas e keni fjallën? Po. Po, mendoj që kemi treguar dhe kemi dëshpuar si qeveri,
se kush edhe në kalumen, edhe ka dyshime që edhe për momentin është i lidhur me struktura të tilla, dhe ajo dëshmua edhe gjatë kohës së krizës energjetike, nuk të kisha dashur të përmes me emra kompanitë, investimet, licencimet, të cilat janë dhënë në të kalumet, por edhe nga raportet e organizatave ndërkombëtare, të cilët më vetëm se kanë theksuara, për ne e kemi bërë të kundërtën, e kemi zvogluar në bashkëmërinë nga ndikime të tilla, edhe në aspektin energjetik, por me siguri edhe në aspektin e përzgjedhjes së kompanive të cilët do të bëjnë projektet më të mëdha infrastrukturore. Në të kaluar kemi pasur mundësinë që të kemi kompani kineze, të cilët kanë bërë ndërtimin e autostradave në Maqedoni të Veriut. Tash kemi për fat mirë kompani amerikane në konsorcium me kompani turke, të cilët janë të dëshmuara. Zotë Bekteshi, atëherë përveç a do ketë në fakt, çfarë beneficione do të kenë kompanitë e vendit me ndërtimin e korridorit të 8 dhe korridorit të 10D, duke marrë parasysh ato beneficionet për qytetarët përveç infrastrukturës që do jetë. Gjatë ndërtimit për këto 5 vite, çfarë përfitime do kenë? Do ta kisha përmendur për shkak kohës, një nga beneficet kryesore, për shkak se është krijuar në opinion një farë mendimi se nuk të kyçen kompanitë vendore në realizimin e këtij projekti. Në kontratën midis agjencionit të rrugëve dhe konsorciumit Betel dhe Enka, në mënyrë decide është paraparë që mbi 51% të punimeve të kryhen nga kompani vendore, duke përfshirë këtu angazhim të drejtë për drejtë të kompanive ndërtimore, por edhe sa përket shërbimeve dhe nevojave tjera të cilët i ka ky projekt. Kjo do thotë se mbi 650 milion euro minimum punë do të kryhet nga kompanitë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, dhe dua të shfrytëzoj rastin në cilësinë e ministrit të ekonomisë të bëj thirrje të gjithë kompanive që të përgatiten, të rrisin kapacitetet e tyre, jo vetëm në aspektin e maqinerisë dhe kështu me radhë, por edhe në aspektin kadrovik, për shkak se siç dihet, Bechtel dhe Enka punon pra me një dinamik shumë të madhe, ku kërkohet cilësi dhe kërkohet që punët të kryhen në afatet e caktuar. Kur këto kompani duhet që të aplikojnë pikërisht për të marrë pjesë? Do ketë, jeni ju në rrjedhë në dieni për këto? Nuk a ka interes nga kompanitë e vendit? Me siguri që ka interes nga kompanitë e vendit. Kishim edhe pres konferencë nga Oda Ekonomike, në veçanti nga kompanitë ndërtimore të cilët operojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe unë jam ose i bindur që pas vendosjes së gurthemeli do të fillojnë edhe procedurat e përzgjedhjes së nën kontraktuesve dhe kompanitë të cilët le dhe jetë angazhuara gjatë gjithë realizimit të këti investimi madhore, kapital, por edhe kombëtar në një aspekt. Për ta përmbyllur këtë temë, është punë kryer që mbrenda fatit për 5 vite do mbaroj? Edhe njëherë për ju pyes, edhe pse ju pyet ta filli? Me kontrat e ka marrë obligim Betel dhe Enka që ta krye në afatin 5 vjeqar. Por me siguri që nëse institucionet kanë azhurim më të madh sa i përket funksionalitetit të tyre në pjesën e ekspropriimit dhe kështu dhe me radhë, ky afat mund të shkurtohet, po unë jam mëse i bindë se kompania Betel dhe Enka maksimum për 5 vite do të realizojë këtë projekt të nësishu. Mirë po, çfarë me rrugën Shkup-Blat? Si pas informatave të mija, më vetëm se ka përfunduar projektimi, apo ridizajnimi i projektit para prak, janë siguruar mjetet nga banka për ndërtim dhe zhvillim, dhe shumë shpejt agjencioni rrugëve do të shpalli thirrjen publike për të zgjedhur edhe realizusin e projektit, dhe paralelisht do të punohet edhe koridori 8, edhe në Dega, do të kisha thënë, apo Dega, e cila lidh Shkupin me Kosovë. Cila do ndërtohet më shpejt, minister? Shkup-Blac apo korridori i 8? Për shkak se jemi të gjithë dëshmitar se sa është zvaritur rruga Shkup-Blac.
Unë e kam një bindje që koridori 8 për 5 vite do të përfundoj, asaj përket 10 km shit Shkupë Blac, qëmë shumë i sinqert edhe me ju edhe me opinionin, nuk i di afatet të cilat janë përcaktuar në thirrjen publike, cilat duhet të shpallet shumë shpejt, po mundeni me një telefonat apo nesër të paraqiteni deri tek agjencioni i rrugëve dhe ato të njoftojnë se çka është paraparë edhe sa i përket dinamikës së realizimit edhe sa i përket specifikacioneve tjera në kuadër të shpalljes të cilën duhet shumë shpejt ta publikojnë. Po, shpresojmë që të dyja të kryen edhe në afat të caktuar, edhe korridori 8, mirë po pse jo edhe rruga e shumë përfolur dhe asesi të mbaroj rruga Shkup-Blac. Ministër, atër kalojmë me një çështje tjetër, jemi në krizë. Kur flasim për prolongimin e projekteve, dhe akuzat më të mëdha janë për rrugën Kërçof-Orë dhe Sruk, e cila realizohet nga Kinezë. Do të jemi shumë sinqertë në opinionin. Pra mendoni, një investim i nivelit të tillë, nuk ka pas rrugë anësore, nuk janë bë ulumtime geologike të përdonjetit të projekt në momentin kur është përcaktu realizusi dhe mënyrën se si duhet të realizoje atë projekt. Në një rrugë, ku e dim gjithë se si që është tereni, mosket, incizime, geologike, ulumtime të tilla, për para se të bëhet shpallja dhe nënshkruhet kontrata, dhe mos parashifen rrugë anësore, në një autostradë për mbi 60 kilometre, para mendoni se sa riprojektim dhe ridizajnim është dashur që të bëhet me vetëm qëllim që ajo autostradë përfundojë. Po, mirë po, edhe Këndej nga ana tjetër ka pasur shumë pluhur, ka pasur në opinion. Këndej, pasi thoni që është ajo më shumë ti e përfolur. Këndej, ato mangësi nuk do ndodhin me siguri. Po, ka ndodhur gjitha të vite, shpresoj që mos ndodhi më tej, për shkak se një herë me projektin, u anulluaj projekti. Nuk do të ndodhi, sigurt. Me çështje pasore juridike. Sa i përket realizimit të korridorit 8, pjesën të cilën e realizon Bechtel dhe Enka, nga Tetova deri në Kërçov, apo më saksisht deri në Bukojçan të Kërçovës, dhe pastaj nga Struga deri në Qafë të Thanës, si dhe nga Prilepi deri në Manastir, problemet të tila sa e përket projektimit nuk do të ketë, për shkak se ku bëhen gabime në projektim, atëherë jo vetëm se prolongohet projekti, por rritet edhe kostoja e po të njëjtit projekt, siç e kishim rastin për fat të keq me autostradën në Kërçov-Orë-Struk. Po, ministër, edhe njëherë të rikthemi sërish të korridorit të 8, për shkak se harrova t'ua bëj këtë pyetje, gjatë ditës së nesër më pikërisht tek pikë pagesa, Tetov-Gostivar, do të bëhet edhe gurth themeli i korridorit të 8. Do me thanë që prej aty do të filloj edhe punimet korridori i 8. Si të zhvillohen këto punime? Do fillohet njëherë të punohet vetëm në njërën kursi, për shkak se ndoshta është edhe në interes të qytetarëve për t'i ditur këto? Tashu, nuk i di detalet. Për shkak se ajo është çështje më teknike, ka të bëjë edhe me rregullimin e komunikacionit në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme dhe kështu me radh, por nesër njerëzit përkatës, të cilët merren me këto çështje me siguri edhe gjatë fjalimeve të tyre, do të njoftojnë opinionin qytetarët dhe kështu me radh. Unë dhe kabineti qeveritar në përgjithësi kemi dhënë idenë që gjatë ndërtimit të atjakës si rrugore, mos paguen kostot e patarinave, për shkak se nuk të tiketë dhe standardet të cilat nuk i plotësohen. Po nuk i ka pasur për standarte. Për momentin dhe për me ne është me rëndësi, edhe më besoj që edhe për qytetarët, veçanti për qytetarët e Pologut, që projekti të realizohet sa më shpejt, për shkak se ai do të gjenerojë edhe zhvillim ekonomik, lokal, edhe me siguri do të gjeneroj vendet të reja të punës, do të ketë mundësi që të angazhojnë sa më shumë kompanije nga po ajo rajon, shërbimet të cilët do të jepen për kompanitë angazhuar aty do të jenë kryesisht nga ajo rajon. Po pse nuk e morët përvendim më herë? Ajo do të ketë me siguri rritje të aktivitetit ekonomik
në rajonin e Pologut, por jo vetëm për shkak se për masat e këtij projekti janë nacionale dhe duhet angazhim i shumë subjekteve për realizim. Pse nuk e morët këtë vendim më herët, minister? Ta që kemi marrë vendim, keni lovuar që qytetarët mos të bëjnë pagesa në atë pikë pagesore për shkak se nuk i plotëson kushtet, ajo nuk është autostradë. Të gjithë kemi qenë dëshmitar, ndoshta edhe ju vetë kaloni, jeni asajane. Unë kaloj shpesh për shkak se jam i Kërçovës dhe pajtohem me qytetarët. Këtë çështje që kemi ngritur disa herë dhe besoj që është koha që zgjidhet një herë dhe për gjithmonë. Do ketë lëvizjet e çmimave në pikat pagesore me ndërtimin e korridorit të 8, në qoftë se tani kanë paguar qytetarët për atë rrugë e cila nuk i ka plotësuar standardet, do ketë lëvizje apo jo? Beson shumë pyetje teknike dhe shumë herë që të hapin përgjigje të tilla, me siguri që qeveria do të sillë vendimin më të mirë në interes të qytetarëve në momentin që do të marri informacione apo të dhëna edhe sa i përket komunikacionit, edhe sa i përket çmimeve dhe kështu me radhë nga agjencioni për rrugë. Po, ministra thërë gjatë ditës së sotme morët edhe vendime për ngrirjen e çmimit të disa produkteve të pemëve dhe perimëve. Më herët kemi pasur ngrirje të çmimit të produkteve ushqimore. Mirë po, pse nuk u zbatua kjo masë para se çmimet të ngriheshin në tavan, në qiell? Fatkesish, Republika e Maqedonisë së Veriut ka vlerësimi shumë të madhe sa i përket produkteve ushqimore. Dhe në nga importi e keni thënë? Nga importi. Kur them vlerësimi, për shkak se nëse kryesisht mbulohet konsumi apo nevojat e tregut të mbrenshëm nga prodhimi vendor, atëherë edhe qeveria ka më shumë mekanizma dhe mundësi që të ndikojë edhe në përcaktimin e çmimeve. Por nga importi, merren për bazë çmimet të cilat deklarohen në momentin e zhdoganimit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe atë mundësia e vetëm, apo mekanizëm i vetëm, i qeverisë, është për ato produkte, ku ka dhënat doganore, ti uli ato dhënat doganore, apo ti shfuqizoj, apo të vendosi marsha, ku në kuadër të cilave duhet të funksionojnë edhe tregtarët me shumicë dhe tregtarët me pagajisë, dhe ato masat të gjitha pothuajse gjatë vitit paraprak janë ndërmarrë nga ana institucioneve qeveritare, veçanërisht nga Ministria e Ekonomisë. Pse kemi vendosur që ta ndryshojmë modelin e masave apo vendimeve sa i përket përcaktimit të çmimeve në tregti? Për shkak se kemi vërejt që ka një diskrepancë shumë të madhe në produkte të ndryshme sa i përket marzhës së fitimit të cilën e gjenerojnë tregtarët kryesisht. Këtu është një përqindje shumë e vogël e prodhuesve vendor, ka të bëjë më shumë me ato të cilën merren me tregti dhe import të produkteve. Edhe sot gjatë pres konferencës kisha mundësinë që në mënyrë tabelare të shpjegoj edhe qytetarëve se sa kushton një produkt i caktuar në hyrje, apo në dogan, në gjdoganimit, po, i kemi edhe ne grafikonët, lusë regjin që të shojnë grafikonët, dhe me përqindje, qytetarët të shojnë se sa ai po i njëti produkt kushton në për markete, apo supermarkete, apo në rafte, ku ata edhe kanë mundësie që të blejnë produkte të tila. Kjo është një nga vendimet paraprake sa i përket të bukës së bardhë dhe gjysmë të bardhë, por sot bëm spjegimin e 11 produkteve, kryesisht të pemëve dhe perimeve. Grafikonin tjetër? Kemi pasur edhe pastat, orizin dhe kështu me radhë. Çmimi karburant, pse kemi publiku po këto tabela, për shkak se kryesisht nga odrat ekonomike dhe nga sektori i biznesit, si arsyetimi rritjes së çmimeve ka qenë pra çmimi i karburanteve dhe çmimi i energjisë elektrike. Dhe nëse bëhet grasim, me atëherë edhe kur ishte piku i rritjes së çmimeve tetor-nëntor, do të vrejet që ka një rënje të konsiderueshme edhe në pjesën e çmimit të karburanteve, por edhe në pjesën e çmimit të energjisë elektrike, e cila pothuajse se tre fish ka shënuar zbritje krahasuar me tetorin dhe nëntorin e vitit
para prak, arsyetimi i cili nuk qëndron. Por edhe sa për i përket... Cilën? Për të karburantët e keni fjallë? Edhe për të karburantët nuk qëndron. Jo, për shkak se përsaktimi i çmimit të një produkti të prodhuar, ka elementet të ndryshme. Është kosja të cilën kompania e ka për fuqin punëtore. Është për repromateriale të ndryshme të cilat i shfrytëzon për prodhimin e një produkti final, janë energjensat dhe kostot tjera, të cilat mund të jenë edhe fikse, edhe variabel. Kryesisht vretja për rritjen e çmimeve, apo arsyetimin atë kohë, tash vretje, ka qenë çmimi i energjensave, duke përfshirë energjinë elektrike, karburantët në përgjithësi, dhe ne kemi vendosur që në mënyrë tabelare të dëshmojmë që ai arsyetim nuk qëndron. Po mirë, atë ministre, në qoftë se bëjmë këto dallime, për shkak se tani kemi çmime më të larta me ulje të karburantëve. Nuk kemi çmime më të larta, nëse e krahasojmë me tetorin dhe nëntorin. Jo, kemi çmime më të lira. Më të lira te karburantët, mirë po te edhe te energjia elektrike, ushqimore, edhe te produktet ushqimore. Pemët perimet. Çmimet nuk janë më të shtrenjta sesa në nëntor. Në veçanti produktet e ushqimeve bazë, mund të ndodhi që të kemi çmime më të mëdha për pemët dhe perimet. Pse ndodh kjo? Për shkak se gjatë kësaj periudhe kohore, Republika e Maqedonisë së Veriut, duke marrë parasysh pozicionin gjeografik për prodhimin e produkteve bujqësore, nuk ka prodhim vendor të pemëve dhe perimeve dhe varshmëria nga importi pothuajse është 100% gjatë muajit mars. Kryesisht produktet bujqësore, të cilat prodhohen në vend, në treg dalin diku në përfundim të muajit prill dhe në fillim të muajit maj, që do thotë se masa është afat shkurt e afatizume deri në fund të muajit që të mos ketë keq përdorim, apo edhe mund të përdorim edhe termin manipulim të konsumatorit nga ana e tregtarëve të caktuar, në një afat kohor, ku kemi edhe muajin e Ramazanit, kemi edhe festa tjera në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ku kërkesa rritet, konsumi rritet, sidomos për produktet ushqimore, dhe ajo të shfrytëzohet për përfitime të kompanive apo tregtarëve të caktuar, për shkak se nga përfundimi i këtij muaji dhe fillimi të muajit tjetër, pothuajse në treg do të vendosen të gjitha produktet të bujqësore, veçati pemë dhe perime, të cilat prodhohen në vend, me çmime shumë më të ulta, edhe se ato çmime me të cilat ne kemi ngri çmimet gjatë ditës së sotshme. Mirë po, sot nuk ishte, në teren situata nuk ishte njëjtë, ashtu si që ju i prezentuat edhe çmimet. Grafikonin tjetër, ju lutem, për shkak se gazetarët tani ishin në teren, pikërisht tek tregu i Gjelbërt në qytetin e Shkupit, dhe krejtësisht çmimet ishin ndryshe. Më falni, por çmimet, prej kur vlen masa? Nga 5 prilli. 5 prilli. Dhe atë theksove edhe në presë konferencë, për shkak se duhet të jepet një afat të gjithë tregtarëve, që me siguri të ndërmarrin ndryshimet të cilët janë të obliguar që t'i bëjnë duke u thirrur në ligjin për tregti. Po, ja, për shembull, e kemi këtë tabelë. Në kolonën e parë, i keni çmimet mesatare nga 15 deri në 28 mars të llogaritura në momentin e çdoganimit. Në kuadër të doganave të Maqedonisë së Veriut. Në kolonën e dytë, qytetarët mund të shohin çmimet mesatare, të cilët kanë qenë në treg gjatë po të njëjtës periudhë, në momentin ku kemi pasur çmime hyrëse të kolonës së parë. Dhe kemi bërë një simulim në bashkëpunim me sektorin e tregtisë, me drejtorinë e doganave dhe ministrinë e bujqësisë, ku deri në 40% nëse kanë harxhime,
Me marzë të 20%, thonë. Të gjithë ato të cilët importohen PM dhe perime, do të vrem që të shmimet janë pothuajse për momentin, jo, 3 fish më tulta me 40% në produktet të caktuara nga çmimet të cilët i kemi në treg. Dhe ne kemi vendosur që në afat të shkurt, 25 ditësh, mos e lejojmë që tregtarët të caktuar të shfrytëzojnë momentin ku nuk kemi prodhim vendor dhe në atë si barë ta ketë konsumatori në maqëtëmërin e vetë, për shkak se nuk është e sinqirë dhe me siguri që nuk është edhe përgjegjëse në atë mënyrë se si duhet të funksionojnë kompanitë gjatë kohës së krizës. Po, a marrë një shembull këtu, për shembull qepa, që më ra në sy gjatë ditës së sotme edhe në kronikën e gazetarëve tanë, gjatë ditës së sotme u shqitë me çmimin 90 denar. Ndërka që qeveria ka marrë vendim që nga 5 prilli të jetë me çmimin 60 denar. 30 denar diferent, do thotë kjo që tregtarët ndryshëm kanë bërë manipulime me çmimet, në qoftë se kanë pasur mundësinë të shitet 60 denar ose 70 denar, nërko është të shitur 90 denar. Mundësi ka pasur që të shitet edhe 51 denar, dhe e shifni në kolonën ku ka marsh edhe 20%, por duke marrë parasysh që kemi rritje të kërkesës së këtyre produkte, dhe përshkak edhe festave, si që teksova, dhe muajt Ramazanit në veçanti, dhe kemi ofert të limitume, nuk kemi prodhim vendor të këtyre produkteve, po kryesisht importohen, dhe këto produkte për momentin në një përqindje të konsiderueshme importohen nga Republika e Shqipërisë dhe Republika e Greqisë, dhe disa produkte të caktume nga Republika e Turqisë. Dhe kemi importues të cilët mundemi t'i numërojmë në gishta, të cilët mbulojnë mbi 80% të tregut, dhe ato e diktojnë çmimin e tregut kur nuk ka konkurencë edhe nga prodhuesit të vendor të tyre produkteve. Andaj besoj që do të gjejmë mirëkuptim edhe te ato tregtarë. Ato e dinë. Si do i kontrolloni? Si do i kontrolloni? Ato e dinë shumë mirë se shteti ka mekanizma dhe mundet të vijë deri në dhëna të tilla. Këto tregtarë nuk kanë qenë përfshirë pothuajse në asnjë mas që nga fillimi i krizës. Dhe besoj që çdo kush prej tyre, duke treguar edhe përgjegjësi shoqërore, duke filluar nga klienti i tyre, nga konsumatori i tyre, me siguri që do ta respektojnë që nga 5 prilli vendimin i cili do zgjasit deri në fund të këtij muaji dhe pastaj me siguri që tregu në këtë sektor do vendosi çmimet duke konkurruar edhe me prodhuesit vendor. Po, mirë po, nga ana tjetër ka pasur parregullsi edhe më herët, të cilët është konstatuar se tregtarë të ndryshëm e kanë thyer ligjin, mirë po nuk u dhanë detaje as pak. Merret inspektoriati me këto dhe kur do jepen detaje për publikun? Atëherë ndoshta të ke ndroje edhe tregtarët të tjerë. Unë kërkoj edhe qytetarët, por edhe mediat që të bëjnë kontrole të tilla, të informojnë opinionin, por edhe të ndihmojnë në mënyrë indirekte, pse jo edhe direkte, duke u paraqitur në inspektorat të tregut, pra institucionet që të bëjnë kontrola shtesë aty ku qytetarët konsiderojnë se nuk respektohen vendimet e qeverisë gjatë kësaj periudhe kur edhe duhet të vlejnë. Ju kontaktoni me inspektoriatin, keni të dhëna konkrete? Se me siguri, sa tregtare kanë thyrë ligjin? Me siguri që kontaktojmë, me 10 tregtare kanë thyrë ligjin të vendimeve paraprake, në veçanti sa i përket çmimit të bukës dhe produkteve të cilet i vendosin në kuadrat të vendimit, si që janë pasta, torizi dhe kështu me radhë. Janë shqiptuar njësër gjobashë, por duhet inspektoratit dali me dhëna konkrete. Sot kishte mundësinë edhe drejtori që në kuadër pres konferences të informojë opinionin, por është shumë me rëndësi, përshka kapaciteteve të cilat i ka inspektorati i tregut,
por edhe inspektoratet të tjera, që edhe qytetarët, por edhe mediat, të informojnë për parregullsi të mundshme aty ku vrejnë se nuk respektohen vendimet e ngrihjes së çmimeve, për shkak se atëherë edhe kontrollet mund të jenë të targetuara nga ana e inspektorateve duke u thirrur në zërin e qytetarëve. Ministër, vazhdimisht qeveria në njërën anë lavdrohet, atëherë le ta quajmë se kemi rritur pagën, kishim edhe më herët rritjen e pagës minimale, mirë po qytetarët vazhdimisht ankohen, thonë që as paga mesatare dhe as paga minimale nuk mund që t'imbuloj harxhimet e një familje 4 antarshe, ku në bazë të shportës së konsumatorit dhe të asaj sindikat për llogaritjes së sindikatës, thuhet që për një familje 4 antarshe nevojiten 50.000 denar në muaj. Nuk është ashtu. Në bazë të metodologjisë me të cilën përcaktohet pra shporta sindikale e konsumatorit, ashtu edhe si e quajnë sindikata e Maqedonisë së Veriut, harxhimet për një familje katërantashe janë 23.000 denar, nuk janë mbi 50.000 denar, dhe me rritjen e pagës minimale duhen diku 2.1 paga minimale për të mbuluar pra shportën e konsumatorit të cilën vete publikon në sindikata. Do me thonë duhen 2 antarë të familjes dhe të bëj vetëm një krasim. Para 7 viteve duheshin 3.6-4 paga në muaj të saktuar. Është mëse e vërtet që gjatë vitit 2022 dy paga minimale nuk kanë mund të ambulojnë shportën e konsumatorit, veçanti në periudhën prej gushtit deri në dhjetor. Për momentin është stabilizu situata dhe me siguri që kemi një rënje sa i përket të harxhimeve në veçanti në elementet cilët përcaktojnë pra ushqimin në përgjithësi, por edhe energjensat, dhe e keni këtu të spjeguar në mënyrë tabelare. Ja, për shembull, në vitin 2013, pas një farë lloj krize, dy paga minimale ka qenë 8.050 denar, po shporta e konsumatorit, e publikuar vetë nga sindikata, në atë vit ka qenë 32.000 denar dhe janë ndashur 4 paga, për momentin është 23.000 denar, 163, dhe me pak minimale për 20.175 denar është duhen në 2.1 pak. Gjatë muajt mars, kjo do të përmirësohet në interes të qytetarëve dhe ato të cilët kanë paga minimale. A këtu nuk e keni për llogaritë rritjen e pagës? Mos bisedoj për muajin prill, ku do të ketë rënje të konsiderueshme të inflacionit në Republikën. Premtoni se shumë interesante kjo, ministër. Premtoni qytetarët se nga muaj prill do të ketë ulje të inflacionit? Nuk e premtoj, jam i sigurt. Jeni i sigurt? Ulje të inflacionit do të ketë edhe gjatë muajit mars, por duke marë parasysh që masat kryesisht dikimin e tyre në përcaktimin e inflacionit do të hapin gjatë muajit prill, në muajin prill do të ketë rënje të konsiderueshme të inflacionit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në veçanti në segmentin për produktet ushqimore dhe për energjensa në përgjithësi. Po shpresojmë të ndodhë një gjë e tillë, për shkak se jeni vetë dëshmitar se odat ekonomike, njëkohësisht edhe bizneset ishin kundër ngrirjes së çmimeve. Unë nuk do të luaj rolin edhe dukem pak arrogant, po nuk ka nevojë as shpresohem. Po e them me bindje të plot dhe kjo me siguri që regjistrohet. Sigurisht. E në përfundim të këtij muaji do të kemi mundësi që të bëjmë krahasim me atë çka kemi thënë dhe cilat do të jenë dhënat e publikuara nga enti statistikor. Po, shpresojmë atë pas një muaji do ju kemi këtu dhe për të bërë këto diferenca. Për shumë çështje nuk ka pasur besim, veçanti për shkak se edhe opozita është munduar të juaj një energji negative, një mosbesim dhe kështu me radhë, edhe gjatë menaxhimit të kohës krizës energjetike, ku kishte pretendime se do të ketë restriksione, rritje prej 70%, 100%, e nuk di çka e çka, asgjë nuk ndodhi, edhe tash
bëjnë hajgare me çmimet e produkteve të ndryshme, për shkak se u duket interesant se kur hapin deklarata të tilla, por gjitha këto do të bien në ujë me publikimin e dhënave në përfundim të këtij muaji dhe qytetarët, më vetëm se kanë filluar, po të njëjtën ta vrejnë edhe nëpër marketet në vendin tonë. Po, e thoni këtë duke qenë në koordinim me odat ekonomike dhe me bizneset, për shkak se para një jave, nëse nuk gabohem, apo para 10 ditave, kishim reagime nga odat ekonomike dhe nga bizneset, të cilët ishin kundër ngrirjes së çmimeve. Gjumandi e kështu, qytetarët e din se roli i odës ekonomike është të lobojë dhe mbrojë interesin e antarëve të cilët i ka në kuadër të odave ekonomike. Po, obligim dhe detyrë e qeverisë, e institucioneve qeveritare, është që të mbrojë interesin me siguri edhe të biznesit, mos gjenerojë humbje, mos dëmtohet biznesi, por me siguri edhe të qytetarit. Dhe unë mendoj që në kohë krizash, interesi i qytetarit, i konsumatorit, do të jetë më i madh se sa edhe interesi i institucioneve, edhe interesi i sektorit të biznesit. Për shkak se kohët e krizave, në çdo vend të botës, tregojnë edhe solidaritetin e gjithë aktereve në fusha të ndryshme, siç ne kërkojmë që të jetë edhe në vendin tonë. Po, përmendet... Dhe ajo është detyr, ajo është pun e odave ekonomike. Që të mbajnë pres konferenca, bëjnë presion deri tek institucionet, të bëjnë lobbying për antarët e tyre, për shkak se në atë mënyrë, me siguri që ato edhe e mbajnë antarësin e tyre. Ne kemi tre oda më nëmba ekonomike në vend, ato kanë antarë të ndryshëm, disa i kanë të përbashta, dhe është publike, për opinionin, se cilat kompani i përfaqëson një odë ekonomike, cilat kompani i përfaqëson oda tjetër ekonomike, dhe unë nuk shoh asnjë të keqe që ato dalin t'i kundështojnë masat e tilla, të kërkojnë ridizajnim të masave, për shkak se oda ekonomike kryesisht kërkon që shteti të ketë dorë nga çdo e dhënë të cilën mund ta kenë, kryesisht tatime, dhënë administrative dhe kështu me rrathë, por ne do gjejmë një balans. Mm-hmm. E veçanti, interesi konsumatorit edhe qytetarit në kësi, kësi kohrash duhet të merret më shumë parasysh se sa interesi i sektorëve tjetër. Po, u thash këtë për shkak të kontakteve të drejtë për drejta me qytetarët, të cilët vazhdimisht ankohen se ulja e çmimeve, ngrirja e çmimeve nuk ka as pak efekt në xhepat e qytetarëve. U ballafaquat edhe vetë gjatë ditës ku i promovuat edhe ngrirjet e çmimeve edhe me ministrin, edhe me kryeministrin në fakt, zoti Bekteshi, ku kishim mankesa nga pensionistët që thanë se nuk ka as pak rol, nuk mund t'ia dalin vetëm për barna e asesi ndoshta për të bledhur gjëra. Respekt shumë të madh për pensionistët. Me siguri kanë dhe pajtohem që kanë pensione një pjesë konsiderueshme tyra shumë të ulta në vendin tonë, por duhet të marrim parasysh që nga shtatori dhe në momentin që flasim mbi 15% janë rritur të gjitha pensionet në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Tash nuk kujtohet zonja Blenka, më duket se e kishte emrin, është kryetare e VMRO-DPMNE-s në degën e Karposhit. Në kuadrë, zonja që erdhi me sportën në duar bosh? Zonja që erdhi me siguri dhe ne kishim paralajmëru. Mendoni që është e porositur? Në fakt, jo mendoj, jam i sigurt. Po mirë, si ju pyeti, nuk ju pyeti asë që është reale, ministër. Po mendoj se me siguri që ne duhet t'i marrim parasysh edhe mendimet e tyre. Nuk tha asë gjë se është ishte reale, tha që me 5 denar dhe 6 denar që keni ullur ju çmimet dhe që i keni ngritur çmimet nuk luan as pak rol në s'ka efekt në xhepin ton. E për tash kështu, nëse për një familje e cila duhet të blej, për shembull të marrin për shembull bukën, 4-5 bukë në ditët, dhe është ullur për çdo bukë 5 denar, apo 10 denar, apo 7 denar, dhe nëse atë kalkuloni sa janë sa janë harxhimet mujore, unë mendoj se nuk qëndron teza që të bëjmë edhe hajgare, ta
ta kthejmë në formë hajgare, zvoglimin e çmimeve për shkak se për do familja jo mund të jetë edhe çështje ekzistenciale. Po, mirë po me familje të cilët marrin vetëm një pak, punon vetëm një antar? Po, atje do dihet shumë e rëndësishme. Mirë, ministër, mos gjatim më shumë për shkak se jemi në minutat e fundit. Do kisha dashur që është me siguri legjitime të hapen çështje të tilla. E them atë që ankojnë qytetarët. Ka një sër masash programesh të cilat implementohen prej Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale. Dhe kërkush nuk mbetet i pambështetur nga ana e qeverisë nëpërmes masave dhe programeve të ndryshme, por me siguri në masën e mundshme të cilën e ka buxheti i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne bëjmë përpjekje maksimale që të mbrojmë kategorit më vulnerabil më të rezikuara, dhe masat, po thuaj se me një përqindje mbi 90% janë të targetuara drejt për drejt për këto kategori të ambisrive apo qytetarve në vëndin tonë. Qofta jo në subvencionimin e energjisë elektrike, qofta jo në përmes masave cilët realizohen në përmes Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale, dhe pikërisht ndikim më të madh në bugjetin familjar ka edhe ngrirja e çmimeve në këto kategori të cilët i theksuat ju, për të cilët një zvoglim shumë i vogël mund të jetë shumë i rëndësishëm për ato, dhe ato të cilët kanë ardhurat të mëdha, atyre me siguri që mund të një përqindje shumë e vogël të hyjnë punë sa i përket masave të cilët i miraton qeveria, por unë e tham edhe publikisht, to masa nuk janë për familjet të cilët kanë të ardhura të larta, për shkak se për ato ndoshta edhe nuk është me rëndësi, por neve na intereson familjet vulnerable, familjet në nevojë që të shkurtojmë argjimet e tyre mujore në mënyra të ndryshme, ashtu edhe siç për momentin funksionon. Po, ministër, përmendet vazhdimisht në kohë krize, duhet të solidarizohemi, mirë po pikërisht në këtë kohë krize, gjykata kushtetuese mori vendim për rritje të pagave të funksionarëve. Si ju duket? Është vendimi i gjykatës kushtetuese, nuk do kisha dashur të komentoj vendimet e gjykatave, për shkak se janë të pavarura. Ne si qeveri këtë çështje me siguri që do ta diskutojmë. Me sa kam informacion, për momentin është duke u përgatitur ligji i ri sa i përket përcaktimeve të pagave në administratë, duke përfshirë edhe ato të cilët janë të emëruar siç janë deputetët, të zgjedhur dhe të emëruar ministrat dhe kështu me radhë, dhe siç do të jetë vendimi i shumicës në kuadër të qeverisë, por jo vetëm, edhe në kuadër të kuvendit, për shkak se në fund të fundit çdo ndryshim të ligjeve duhet ta miratojë kuvendi, unë do ta respektoj. E thash sot, edhe mund të lirish ta përsëris, edhe pse mund të duket jo e hishme, por deklarata nga ana e funksionarëve të ndryshëm se do kishim bërë donime të pagave dhe kështu me radhë, nuk më duken shumë të hishme, më shumë më duken deklarata populiste për përfitimet të pëjenave politik ditor apo afat shkurtër, për shkak se unë konsideroj dhe ai cili ka vendosur që të bëjë një akt human, të bëjë një donim të ndryshëm, të ndihmoj një familje në nevoje, nuk ka nevoja të bëjë publike, por atë e bënë për shkak se beson në Zot, për shkak se e ndjen për ta bërë dhe e bën nga bindje e veta personale dhe nuk ka nevoja ta ndajë në opinion. Veçanti kjo vlen për politikanët, për shkak se politikanët në mas të konsiderueshme e shfrytëzohen për përfituar pojena politikë. Pik politika. Ministër, krejtësisht për fund, Ballkani i hapur, kur do të kemi one stop shop me Shqiprin, për shkak se u premtua, u nënshkruan marrëveshje, u tha që nga viti 2023 do të kemi lëvizje të lirë të mallrave, qytetarëve dhe të kapitalit, mirë po ende nuk ka asgjë konkrete në këtë drejtim? Po, jemi fillimi i prillit të vitit 2023, kemi thënë gjatë vitit 2023,
Nga fillimi, më sa më kujtohet. Unë mendoj deri në korrik gusht, do të përfundoj të gjitha procedurat dhe do të filloj realizimi edhe i One Stop Shop-it edhe me Republikën e Shqipërisë. Janë çështje teknike të cilat për momentin institucionet të ndryshme janë duke i zgjedhur. Është me rëndësi që të lehtësojmë qarkullimin e qytetarëve, qarkullimin e kapitalit, mallrave dhe shërbimeve, të cilat janë edhe shtyllat kryesore edhe të funksionimit të tregut të brendshëm të bashkimit të evropian dhe asgjë nuk ka jashtë parimeve të cilat janë vendosura në kuadër të funksionimit të përbashkët të bashkimit të evropian me vetëm qëllim që të rrisim zhvillimin ekonomik të gjithë rajonit në përgjithësi dhe në atë mënyrë të parafrohemi sa më shumë me standardin e shteteve të cilat më vetëm se janë anëtarë të plotfuqishëm të bashkimit evropian. Ka filluar të jep efektet Ballkani i hapur në ekonominë e vendit? Në disa sektore ka filluar, është rritur shkëmbimi tregtar midis Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Republikës së Serbisë, edhe në produktet ushqimore, edhe gjatë krizës u dëshmu që çdo masë restriktive, të cilën e miratojnë qeveritë të ndryshme, nuk vlente në mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, e cila kishte edhe ndikim pozitiv sa i përket repromaterialeve dhe të nevojshme të cilat duheshin për të prodhuar produktet finale veçanti ushqimore, por edhe bashkëpunimi në sektorin energjetik ka qenë më së i suksesshëm, ku Republika e Maqedonisë së Veriut furnizohet nga vendet e rajonit me energjensa të nevojshëm për prodhim të energjisë elektrike, dhe ajo na ka ndihmuar që t'i vendosim në funksion të gjitha kapacitetet ekzistuese, të cilët nuk kanë qenë të vendosura me dekada në funksion të plotë, dhe për momentin 98% të nevojave pra prodhohen në vendin tonë, dhe në të kaluarën nuk ka kaluar më shumë se 73% të konsumit të përgjithshëm që të prodhohet në vend, po kemi qenë të varur nga importi. Minister, faleminderit për kohën që ndatë. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Të rishikues të nderuar, ishte e tëra për këtë emision. Ju falenderojmë për vëmendjen, shihemi javën e ardhshme.